faleminderit. Është patjetër që është emocion. Jam vite pun, vite sakrifica dhe më në fund u shpërblyen edhe shpresoj të kemi bokënar jo vetëm të tifoz që ishin në stadium, por edhe gjithë qytetin e Shkodrës. Yllin fanerin, një ndjesi vetë. Patjetër që po, janë vite pune, vite sakrifica, vite larg familjes, edhe është dashur pun për të ardhur këtu, edhe duke pas parasysh që në çdo ndeshje është dashur që gjejet motivimi i dur për të arritur edhe fitoren, edhe për ne fitoria ka qenë detyrim fitoria, kështu që është dashur që të punojmë fort në çdo stërvitje, në çdo ndeshje për të marrë fitoren edhe për të arritur në këto 10 tituj. Si keni arritur 10 vitet mos të ndalni asnjëherë? Patjetër që me punë jo vetëm çoqeve të ekipit, stafi teknik, po ashtu edhe stafi drejtues, që janë palodhur po ashtu si me shoqet e ekipit në Shkodër si për gjetur vajza të reja, po ashtu edhe për të marrë vajza nga jashtë. Kështu që mendoj se duke qenë se edhe një pjesë e vajzave ka vite që luajnë bashk, po ashtu janë edhe pjesa kryesore e ekipit kombëtar, ka qenë edhe pjesa kryesore pra që ka shtyë ekipin jetgjatësia që e ka shtyë për të marrë dhe për të arritur në këtë titull. Ke puca ardhur për Megjedoçin këtë sezon? Them drejtën, nuk të patjetër që është emocion, shumë i golashnuesës, them drejtën, kam qenë shumë afër me gola dhe nuk e di akoma se sa gola jam me lojtarin tjetër, por sido si tjetë, unë kam treguar veten si këtu, si me ekipi kombëtar, si në Champions League, se kush jam, kështu që nuk më intereson shumë se çfarë bëhet jashtë futbollit, edhe do doja thëja diçka që nëse të ka një të keqë futbolli sot, ai është Kosho Kokvima, sa tjetë ai futbolli shqiptar nuk ka për tesë për para. Prej, vitë është pjesë e vaznisë, do të vjoj me këtë që tjetë për sëri Kosho Blu? Po shijoj, mleni ta shijoj këtë titull që kemi morë në vazhdimësi, është emocion, është veçantë dhe shpresoj të kemi bërë kërënarë gjithë. Sësë.